أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صلوا عليه وسلموا تسليما. Pa përpara, afash. Hajde i tri, hajde i tri. Edhe pak përpara. Hajde. Ne jemi të Allahut dhe te Ai do të kthehemi. O Zoti ynë! Pejgamberi im ishte Muhamedi alejhi salatu wassalam. Hajde xhemat. Shpina pak përpara, për me përpara. Po e njënë që se ama njënë që të druja. E ka thirrë, i ka shku, i ka thirrë me telefon, ka thonë, hajde, ja më borxhin, filan kafe. Pej kafe, i ka thirrë, ka thonë, kërë shku në kafe, ka thonë, nuk i kam pare, ty hajdeni te shpia, hajdeni mas meje. Këta në kerr mas tina, në kerr përpara, kur u shku në derë të bërët i ka vra. Qysh e ke përjetu e ku ka maran për mu, qatë lule ku mbos? Në orën 11, 11 e 5 minuta, saksisht që kemi dëshmit përmes telefonit e ka thirrë, edhe i ka thonë që hajde merri lek që duhet me t'i dhonë. Kanë shku me gjithë kunatën me Valdetin, për shkak se edhe atij ja ka pas një shumë jo aq të madhe, po dikun 3-4 mijë euro, kanë shku edhe tradhtisht, kanë nxjerrë revolën dhe i ka ra të dyve. Do të thotë që në mënyrë tradhtare janë vrarë, po janë vrarë për kafshatën e bukës që kanë shku të drejtën e vet me e kërku, kështu që me një anë jemi edhe kokëlartë që shumë gjana që ndodhen jo në hajnia, po në gjëra të pista, këta nuk janë shku, po janë shku kryesisht për me kërku kafshatën e bukës për fëmijën e vet.